As dëgjoj. Rendet me shkëp. Jo. Edhe figura s'hapet në gjithë. Ekranin, as dëgjojmë gjitha. Po flet beso. As unë nuk dëgjoj asgjë. Ja, nuk dëgjoj. Nuk bëhet nga e zhduket. Po, nderuam kume dëgjohet, gjithë dëgjohen përpos studio jo. Beson se dëgjoj, juve po. Ashtu edhe unë, juve ju dëgjoj. Jo, edhe unë nuk e një gjë, edhe ju. E njëta gjë është për të gjithë. Më vjen keq për profesor Kume, se profesor Kume ka dhe punë. Që më shumë të të. Dyshi ka besu. Menaxhimi real instruksion historik. Për të diskutuar pikërisht këto i ftuar në studio zotin Kristaq Kume, ish kryetari në KQZ-s. Në rreth se ka zoti Kume. Po më mbrëma beso. Të falenderoj që je pjesë e këtij diskutimi. I thuaj tjetër është një koleg gazetar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është Zef Përgega, është gazetar dhe aktivist i diasporës në Amerikë. Në rreth se ka zoti Përgega. Mirë, mirë se qeta. Të falenderoj që je pjesë e këtij diskutimi. I thuaj tjetër vjen nga Greqia nëpërmjet Skype, është Alfred Fizi, aktivist i drejtave të njerëzit. Në rreth se ka zoti Fizi. Mbrëma dhe përshëndet gjithëve. Falenderoj që u bëre pjesë e këtij diskutimi dhe i fturi katër është Nazmi Yusufi, vjen nga Hollanda nëpërmjet Skype, është antar i Komisionit Zgjedhor në Mbretërinë e Hollandës. Më vjen se ka ardhur zoti Yusufi. Në normë nderuar besnik, ju edhe gjithë të pranishmëre. Ju falenderoj që u bë pjesë e këtij paneli. Unë kërkoj ndjes gjithë teleshikuesve dhe ju për vonesën për shkak të implementimit të një teknologjie të re bashkëkohore në studion e televizionit Apollon. Dhe shpresoj që ky emision të shërbejë të gjithë emigrantëve kudo që janë për këtë temë mjaft të rëndësishme dhe të veçantë. Zoti Kume, a është kjo një ditë historike për demokracinë shqiptare, pra vota diasporës të realizohet më në fund pas 34 vitesh? Është vërtet një zhvillim pozitiv, një zhvillim që duhet përshëndetur, sepse mos fundi edhe ne si shoqëri, si shtet, po japim mundësinë bashkëdhetarëve tanë që kanë të drejtë vote që të shprehen me votë për atë se çfarë dhe si duhet ndërtohet institucionit kryesor në Shqipëri, që është kuvendi i Shqipërisë, pa që në nevojshme që, siç parashikohet deri dje në legjislacionin tonë, të vinin në Shqipëri, të paraqiteshin fizikisht në qendrën e votimit. Por neve tashmë nuk kemi, siç dikur kur e kemi diskutuar këtë gjë, unë e kam emërtuar delja e zezë, nuk kemi më vendi i vetëm, jo vetëm në rajon, por edhe më gjerë se sa rajoni, që nuk ja u krijonim këtë mundësi shtetasve tanë, ata janë të mirëpritur dhe ata janë përgjigjur kësaj mundësie në nivele të tilla që për ne këtu, të përgjithë ata që janë marrë me këtë çështje, me këtë problem, është nivel befasues, që do të thotë se shqiptarët janë larguar nga Shqipëria për arsye nga më të ndryshmet, por në asnjë rast arsye nuk ka qenë se nuk po kanë dashur që të jetojnë me bashkëdhetarët e tjerë, të jetojnë në trojet e tyre. Jo, por e kanë patur, e kanë vlerësuar si të pamundur për arsye ekonomike, për arsye politike, e kështu me radhë që janë larguar. Dhe veten e tyre ndjejnë
pavarësisht se janë shtetas tashmë të vendeve të tjera, e ndjejnë shqiptar në mënyrë esenciale. Këtë ka treguar mua kjo pjesëmarrje befasuese, thoshja, e shqiptarëve për të votuar nga jashtë Shqipërisë në zgjedhjet e 11 maj. Edhe njerë po e theksoj, duke qenë se është hera e parë që realizohet një gjë e tillë. Është befasuese, por është akoma shumë larg asaj çfarë mund të realizohet dhe kanë të drejtë ta realizojnë shtetasit që nuk janë në Shqipëri, që nuk banojnë në Shqipëri, sepse siç dihet janë gati gjysma e shqiptarëve me drejtë vote, janë 1 milion e ca. I bie diku te 20 sa përqind, më pak se 20% janë ata të cilët e kanë shprehur këtë dëshirë. Është problem që ja vlen të trajtohet më njëherë pas zgjedhjeve të 11 majit për të identifikuar se cilat kanë qenë arsyet kryesore që i kanë shtyrë shqiptarët që të realizojnë këtë mënyrë të të votuar, dhe mbi këtë bazë pastaj të mendohet dhe të mund të kërkojnë zgjidhje të tjera të cilat do ta bëjnë. Shumë më tepër se sa kaq, sa mund të realizohet vetëm nëpërmjet votimit efektive, pjesëmarrjen e tyre në formimin e institucioneve që qeverisin vendin. Me këtë do të them, pra, është e domosdoshme që menjëherë pas përfundimit të zgjedhjeve të 11 majit, ne të trajtojmë, të analizojmë gjithë arsyet dhe ajo çfarë u bë, me qëllim që të mund t'ju krijojmë shtetasve tanë, bashkëkombësave tanë, edhe mundësi tjetër të madhe, atë të përfaqësimit të tyre në organet që zgjidhen, pra në Kuvendin e Shqipërisë, përfaqësimi i cili me këtë çka kemi në legjislacion është i pamundur që të realizohet. Ligji nuk e parashikon një gjë të tillë. Nuk di nëse dëgjohet apo jo. Profesor, si e vlerësoni procesin, të lutem, si e vlerësoni procesin që ka çuar deri te votimi i diasporës? Për shkuptim. Si e vlerësoni procesin që ka çuar deri te votimi i diasporës, domethënë gjithë procesin Procesi ka qenë. Ishte dashur që ky proces të kishte filluar dhe të realizonte produktet e para kohë të shkuara. Pra, ishte dashur që forcat politike ta konsiderojnë dhe të jepin zgjidhje këtij problemi shumë kohë më përpara se sa në këto zgjedhje që po e realizojnë. Por ka qenë vullnet i munguar i forcave politike, me gjithë kërkesat e vazhdueshme të bëra nga pjesa jo politike e shoqërisë shqiptare. Natyrisht, edhe kur ato u shprehën se po do ta bëjmë dhe vendosën për ta bërë me ndryshimet që u bën në 2021 në kodin zgjedhor, treguan dhe njëherë për mua atë se nuk kanë dashur dhe nuk e kanë vlerësuar efektin pozitiv që mund të ketë vota e shqiptarëve që nuk banojnë në Shqipëri në cilësinë e kuvendit që do dalin nga procesi zgjedhor, ku do të jetë edhe kontributi i tyre në zgjedhjen e deputetëve të arshëm. Ndaj edhe në zgjedhjet e 2021 nuk u realizua një gjë e tillë, ashtu si. Por u la për të bërë pas presionit që ju bën që të realizohet në këto zgjedhje dhe mos harrojmë. Për mua është defekti i madh fakti që i është dhënë zgjidhje problemit vetëm në një aspekt të tij, mundësinë për të votuar pa qenë e nevojshme që të vinë në Shqipëri. Por jo edhe mundësinë për të përfaqësuar, dhe ne kemi nevojë, jo vetëm t'ju kërkojmë dhe të marrim diçka nga vota e tyre, por edhe t'ju krijojmë mundësi që së bashku me ne të japin dhe kontribute me njerëzit e tyre në mirëqeverisjen, e cila natyrisht do të mirëqeverisë do mirë nëse do të ketë edhe kontribut në tyre. Këtë kanë treguar edhe ato pak raste të shkëputura fare që ne kemi patur këtu përfaqësues në Kuvendin e Shqipërisë, djemi që kanë ardhur nga diaspora, siç ishte për shembull deputeti Grash, i ardhur nga Anglia. Nëse i referohemi historisë të sjelljes së tij gjatë gjithë legjislaturës, pavarësisht mund të arrim të konstatojmë faktin që ishte një deputet që ndryshonte nga
të angazhohemi si shoqëri për t'ia krijuar edhe këtë mundësi diasporës tonë dhe për të them këtë, jo të bëhet atëherë kur do duan, sepse do duan shkojmë në kalendat greke, këto është vetëm partitë politike, por duhet ne të gjithë të ushtrojmë presion për ta realizuar këtë gjë, sepse mund të përsëritet ajo situatë e cila ka karakterizuar gjithë të proces të krijimit të mundësive për të votuar pa qenë e nevojshme që të vish në qendrën e votimit, derisa u arrit në atë çka kemi sot në zgjedhjet e këtij viti. Pra, forcat politike, partitë kryesore politike, nuk janë ato që me vendimin e tyre, me vullnetin e tyre, krijuan hapësira të tilla, por unë do të thoshja, pra nuk do ta quajmë merit as së Partisë Socialiste, as Partisë Demokratike, por merit të shoqërisë në përgjithësi që më së fundi ne ja u krijuam mundësinë bashkëdhetarëve tanë që të marrin pjesë në zgjedhje pa atë detyrimin që e kanë përsëritur në mënyrë të vazhdueshme të përcaktuar në legjislacionin tonë të vinin në Shqipëri për të votuar. Zoti Fizik, a ka përfunduar procesi i regjistrimit për të votuar sipas informacioneve tuaja dhe si është përvoja juaj me platformën? Procesi i regjistrimit votuesve është mbyllu prej javësh. Tani dhe ka filluar procesi i ardhjes së zarfave votimit të Greqi. Kjo është ka hyrë në një proces të dytë, në procesin e votimit të qytetarëve. Procesin ku qytetarët shqiptar po votojnë dhe po marrin fletët e votimit. Ky proces dhe është normal që do jetë i qetë, qetësia që të krijon ajo vota kur e ndjen veten të një pjesëtar të një komuniteti që po voton, po merr hallet e Shqipërisë në dorë, sepse nuk është gjë e vogël kjo shifër e madhe e migrantëve që realizuan të votojnë, dhe kjo bën një rezultat, dyshon një rezultat dhe 19 deputet në Shqipëri. Me këtë sasi emigrantësh që janë regjistruar, pavarësisht defekteve që kishte, është e repar, është natyrshme, do të kishte defekte, do të kishte probleme ky regjistrim, por diçka u bë edhe në mënyrë jo normale. Nga vetë forca tona politike nuk e u kërkua, nuk u bërë një në televizionet ku ndodhen në qytetarë e huaj, qytetarë shqiptarë në vendet e huaja, nuk u bë fare njoftime, lajmërime, dhe sot e ditë nuk ka. Duhet vetëm internet kjo punë. Televizionet e vendeve ku qytetarë shqiptarë janë ato që ndiqen me shumë vëmendje dhe aty krijohet dhe koncepti se çfarë lidhje ka Shqipëria me botën. Mos të gënjejmë veten, të themi që jemi të lidhur me botën, në një kohë që nuk arrim dot të nxjerrim një spot, një lajmërim në televizionet shqiptare. Që ka filluar procesi votimit, shumë veta nuk kanë informacion. Je detyruar partitë politike të nxjerrin me njerëzit e tyre, të vënë për shtëpira, vënë të takojnë njerëz për kafene për të njoftuar. Dhe shumë gjëra të tjera janë të panjohura. Nuk njohin se si do të bëjnë mënyrën e votimit. Pse do t'i lejë partia politike kur e ka detyrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ta bëjë këtë punë dhe ta bëjë në mënyrë të fuqishme, që deri te qytetari më i fundit kudo që ndodhet, edhe në vendet më të largëta të botës, ai të marrë informacionin e dur se si do votojë, si do mbylli zakrin. Do ketë shumë gabime. Shumë gabime dhe për këtë jam i bindur, sepse deri më sot me informacionet që kam, shumë veta janë ngatruar. Janë ngatruar dhe me vendin e zarfeve. Në vend përdori 2 zarfe, përdori 1. Këto do dalin pa vlefsh. Është normale, por kjo është një gjë teknike, dhe kur themi teknike, po është dhe politike.
Sepse politika është ajo që i detyron Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ajo i merr vendimet, ajo i bën që ai të krijojë kushte dhe të krijojë informacionin e duhur për të gjithë emigrantët, kudo që janë dhe kudo që ashtu. Është i qetë, kjo është një gjë që duhet na pëlqejë të gjithëve, është një proces shumë i qetë, një proces që besoj se do probleme të paktën të mos lejohet vjedhja e votës, ose tjetërësimi i votës në një formë tjetër. Po nuk duhet ta lejojmë ne që jemi këtej dhe ju që jeni andej. Të gjithë bashkë kërkojmë. Bota e ka shumë të vështirë që vidhet vota që tjetërsohet vota. Kjo na e thon të gjithë qytetarët grek që ne bashkëpunojmë, politikanë grek me të cilët ne ulemi, pim kafe dhe thonë, vetëm vjedhja e votës nuk falet. Është aja e demokracisë. Në qoftë se ju do arrini që vota të vej atje ku do, ai popull dhe ta gabim. Por është e tia, është vota e tij, është vota e tij personale. Populli ka drejt bëj gabim, por jo unë ta tjetërsoj. Ky është qëllimi. Së vota. Te vota duhet të marrim ne të ta ngrem zërin që ky njeri ose ta njerëz ose ajo forë duhet të shumë dënime shumë të rënda, shumë të ashtra për këtë punë. Kjo është qëllimi kryesor që kemi ne dhe emigrantët të kërkojnë. Besim te vota e tyre, që vota do vej. Nesër do vi dhe dita që do të zgjidhen. Sot vetëm votojnë, por nesër do zgjidhen. Dhe të jeni sigurt që në emigracion ka shumë njerëz që janë të aftë, më të mirë jo vetëm për vendet ku jetojnë, por edhe për në Shqipëri, që të japin kontributin e tyre dhe të arrijnë të japin atë që kanë mësuar, atë që dinë për të mirën e atdeut. Të gjithë për atë luftojmë, nuk lufton njeri për në interes, sidomos emigrantët që kanë gjetur jetën e tyre në një formë tjetër. Po, faleminderit zoti Fizi, në fakt ishte një shqetësim real edhe për mënyrën se si duhet punuar me emigrantët për të procesin e regjistrimin në fakt, se tash procesi i votimit vjen zapi atje dhe funksionon ndryshe. Gjithsesi u falenderoj për shqetësimin që... Jo, nuk vjen zapi, nuk vjen zapi, është shqetësimi mapar, është shqetësimi mapar dhe zapit, më falë, është shqetësim shumë i mapar dhe zapit. Nuk shaq që pjesa u duk në fillim, ka probleme. Pra dhe zapit, duhet të vi zapi, duhet të vi, nuk të gjenë në shtëpi, emigrantët nuk i lajmëron, duhet të marrin vetë dhe brenda 3 ditë e nisën shumë e vonesë. Duhet të ishte nisur pak më përpara. Unë kam frikë se shumë votat emigrantëve nuk do arrin. Po jo kjo do të emigrantët tani po punojnë në atë gjithë anët që të arrin të votojnë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve çfarë po bën? Atë nuk di. Normalisht duhet të jesh i shqetësuar, sepse duhet shkohë se jo, po tashmë është një fazë tjetër procesi i votonit dhe merret shërbimi postar, ai që e sjell dhe çon në PQZ, kalon procedurat e dogan, ku e presin përfaqësues të subjekte politike dhe shkon në PQZ. Pra problemi është nëse ju votoni kaq, pastaj zinxhiri i procesit administrohet nga dikush tjetër. Zoti Përkega, realisht si është pritur lajmi i fillimit të procesit votimit në Amerikë, në Kombinatimin Shqiptar të Amerikës? Ka një mobilizim real për të votuar atje? Spari herë përshëndetje dhe urime për teknologjinë e re në studio që do të jetë një mundësi edhe për komunikim më të mirë dhe më të saktë. Ndoqa dhe fjalën e profesor Kumes, i cili në analizën e tij ishte më të vërtetë i saktë, profesional dhe me të drejtë i bërë një analizë domethënë situatës së procesit votimit. Por unë mendoj që votimi i diasporës nuk është një datë historike. Mund të jetë një datë që shënohet në kalendar, por nga ana tjetër është edhe një farë akuze për demokracinë dhe politikën shqiptare, që arrin mbas 3 dekade o më shumë të jepet e drejta diasporës për të votuar. Po të tregosh në perëndim një gjë të tillë, ato me të vërtetë habitën si ka mundësi që një diaspora që madhe që jeton jashtë i jepet e drejta nga politika kaq me vonesë. Sidoqoftë kur ne kemi marrë lajmin se diaspora shqiptare do të votojë, ne kemi konsideruar atë si një vlerë e jashtëzakonshme që ndikon në kontributin e diasporës për atë dheun,
për ta lidhur edhe me demokracinë perëndimore, me eksperiencën e kësaj demokracie. Në këtë kuptim lajmi është prit me entuziazëm në fillim, por edhe ka shfaqur edhe një farë lloj një hije dëshimi. E kjo hije dëshimi bazohet në faktin se diaspora në fillim nuk e kishte qartë mënyrën si do votojë, kishte shpresën se diaspora shqiptare do të kishte grupin parlamentar të vetin në parlamentin e ardhshëm të Shqipërisë, por kjo nuk u arrit. Pastaj diaspora mendoi që paktën 3-4 vetë ose 5 vetë do të ishin në listat e mbyllura të partive politike, në mënyrë që ato të kishin një mënyrë përfaqësimi, edhe kjo nuk u arrit. Pastaj pati shpresën se këto do të jenë në listat e mbyllura, jo në listat e hapura siç janë 2 apo 3 vetë nga diaspora, është një numër shumë i vogël. Edhe ana tjetër është që zëri i diasporës asnjëherë nuk është përfill nga politika shqiptare. Edhe përfaqësimi mediatik, sidomos në shqiptarët e Amerikës, bazohet në dy vetë, domethënë është ai Demalia dhe Robert Papa. Nuk kam në një diçka personale ndaj lajmeve, ndaj komenteve që japin ata, por kalimin e të gjitha televizionit unë nuk e di kur, edhe se kuptoj kur diaspora shqiptare në Amerikë ose kudo tjetër ka dhe element tjerë. Në këtë kuptim them unë që diaspora shqiptare i ka ra interesimi kur merr vesh se me politikën e vjetër nuk mund të vijë ndryshimi. Dhe kjo është një nga arsyet kryesore që diaspora shqiptare nuk ka shumë e vullnetshme për me marrë pjesë tash në votime. Pra ka marrë pjesë shumë në regjistrime, por mendoj që në votime do të jenë rreth 60% dhe jo 100% sa të janë të regjistruar. Zoti Jusufi, duke i referuar dhe përvojës tuaj të gjatë si antar i Komisionit Qendror Zgjedhor të Hollandës, Qeverisë së Hollandës, cilat janë mënyrat për të verifikuar nëse vota e dorëzuar është regjistruar me sukses? E kanë zoti Jusufi? Besnik kërkoj falje se merr zëri me ndërprerje, ka mundësi na përsërit në edhe një herë pyetje. Zoti Jusufi. Po? Regjia mos më vjen zëri, e kanë zoti Jusufi? Zoti Jusufi, atëherë nuk më dëgjohet pyetja, nuk e di çfarë problemi keni me cilat janë mënyrat për të verifikuar nëse vota e dorëzuar e diasporës është regjistruar me sukses, duke referuar edhe përvojës tuaj në KQZ-n e Hollandës. Edhe një herë Besnik, përshëndetje juve, të gjithë të pranishme e panelistëve. I falenderoj të gjithë parafosëve që në mënyrë shumë përtosur, shumë qartë i zbuluan procesin që po kalon apo që do të kaloj diaspora shqiptare në 11 maj të këtij viti. Domethënë është një rast do ta thuaja se këto zgjidhje për diasporën kanë domethënë të dy pista. Një kanë bënë me zhvillimet e reja që të kemi në shtetin e Shqipërisë, por në anën tjetër e drejtë e atyre për të votuar, ka dhënë tua ta jetojnë, veprojnë dhe punojnë. Domethënë është një arritur e tyre, por edhe një falënderim ndaj shtetit dhe ndaj të gjithë atyre që kanë bërë të mundur që në fund diaspora shqiptare pa të lashë të mëdha e kanë fjalën nga udhëtimin, nga çështje tjera, nga koha që të mundën nga vendi ku jetojnë të votojnë. Por procesi tjetër është shumë e rëndësishme, ajo vota që u cek edhe pak më herët është çështje e shenjtë. Njeriu apo personi apo drejta e votës politet është e obligim dhe është detyrim edhe ligjor të arrijë në vendin e caktuar dhe tek personi i caktuar që është votuar. Dhe për këtë
Nga përvoja ime në sistemin e mbretërisë holandeze, të në shumë sinqerisht se këtu kemi një sistem krejt tjetër. Kemi një sistem krejt tjetër ku e gjithë menaxhohet në mënyrën më të përsosur dhe vota tash disa vite që mandari komisionit zgjedhor në shtetin holandez nuk ka pasur kur paqartësi dhe nuk ka pas ankesa nga votuesi se vota e tyre është të shpërdorur apo nuk është arritur në vendin e duhur. Po ne shqiptare, po merr mendje me qenë se era parë. Am dëgjoni po? Me qenë se është edhe hera parë. Tijet që nga numri që kam dëgjuar, nga numri regjistruar i diasporës shqiptare në shumë se 230.000, nëse shumica e tyre do të gjellë, dhe sigurisht do të keni një numër, nuk dua të parafrazoj, nuk dua të paragjikoj, por është e natyrshme që procesi i parë, procesi i për herë të parë mundet të ketë atë këtu edhe disa dështime apo disa gabime teknike, për ka zoti jenë të kufizuara dhe vota të diasporës të shkojnë agendin kur kambimin të Komisioni Qendror Zgjedhor, por ai që ka bërë votën e tij, ka të drejtë, atë drejtë se kam dëgjuar mund të kontaktoj edhe në Komisionin Qendror Zgjedhor se a është arritur vota e tij në destinimin e caktuar dhe besoj shumë dhe nuk guxoj të mendoj ndryshe që kësaj radhe Shqipëria pas disa viteve shtet demokratik dhe me përvojë të gjatë të zgjedhjeve të brendshme të keq përdor apo ta devijoj qëllimin e caktuar të votës të dhënë nga votuesi shqiptar nga Mërgata ku ai jeton dhe vepron. Forma të ndryshme mund me të ketë mos të keq përdoret, por unë besoj shumë që tash është pjekur edhe shteti, edhe demokracia, edhe ligji është më jashtër, besoj që vota e dhënë do të arrijë në vendin e caktuar, por pse jo nëse dëshojmë, atëherë ka drejt çdo votues ta kërkon të drejtën e vete, a është arritur vota aty ku është caktuar, ku është dënë, ku është destinuar. Faleminderit zoti Jusufi, profesor Punja. Sa i sigurt dhe transparent është ky proces votimi jashtë vendit sipas jush, si ish kryetari i qendrës. Megjithëse s'është aplikuar asnjë të parë, po si e mendoni për sigurinë dhe transparencën? Nuk dëgjohet. Qendror të zgjedhjeve për të një proces informimi intensiv për zgjedhësit që votojnë nga jashtë vendit me informacionin se qoftë se ndërhyet në procesin e votimit, në qoftë se pranon ose në qoftë se vepron për të intimiduar një zgjedhës të caktuar, ballafaqohesh me mundësinë për të penalizuar pastaja dhe penaliteti i cili sipas kodit ton penal shkon deri në 3 vjet. Burgim. Ai kërkohet Komision Qendror të Zgjedhjeve që të realizojë një seancë të veçantë vetëm për të gjithë, për t'i tërhequr vëmendjen dhe për të informuar publikun kudo që është i shpërndarë në gjithë globin tonë. Apo nëpërmjet kanaleve të komunikimit që tashmë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka krijuar gjatë procesit të regjistrimit të kërkesave për të votuar nga jashtë territorit të vendit, të gjithë shqiptarëve që do ta ushtrojnë të votë nga shtëpia, ta themi nga shteti ku ata banojnë, për të respektuar kërkesat e ligjit. Natyrisht ne jemi të ndërgjegjshëm për atë që nuk ka pse të kërkohet dhe të konsiderohet si diçka e cila mund të jetë objekt gjykimi dhe vlerësimi se sa është konsumuar, kush e ka konsumuar dhe pse, dhe çfarë duhet bërë pastaj për të.
ajo që këtu të parandalohet, sepse projtohet votimi familjar. Nuk shtrohet problemi që të konsiderohet si një proces jo në standarde, votimi nga jashtë territorit vendit, sepse nuk do zbatohet kjo kërkesë, pra të mos votohet në mënyrë jo të fshehtë. Kësaj s'kemi që bëjmë, te kemi pranuar që në momentin dhe këtë bile ky nuk është një problem i cili si tillë diskutohet, po që se do bisedosh edhe me këdo tjetër jo shqiptar që e ka realizuar vetë një mënyrë të tillë të votuarit. Kurse sa i takon pastaja ndërhyrjeve që mund të bëhen për të devijuar vullnetin e zgjedhësve, edhe zgjedhësit që janë jo në Shqipëri janë të përballur ose potencialisht janë të përballur dhe ata me këtë fenomen. Pra mund të ndodhen dhe ata përpara një situatë të tillë kur t'ju kërkohet, dhe veçanërisht t'ju kërkohet nga njerëz që aktivizohen si tillë nga partitë politike që të votojnë për një ose tjetër nga subjektet. Pra mund të intimidohen. Këtë nuk e ndalojmë dot, absolutisht s'kemi se si ta ndalojmë, as nuk kemi mundësi për ta verifikuar se çfarë shpejtësie mund të ketë, por unë besoj në atë që mundësitë që për ata që duan të veprojnë në të mënyrë me shtetasit tanë që banojnë jashtë Shqipërie, për të qenë të suksesshëm në këtë ndërhyrje, në këtë keq ndërhyrje të zgjedhësit janë shumë herë më të vogla se sa ato mundësi që mund të krijosh këtu në vend, sepse bëhet fjalë për shqiptarë të cilët tashmë jetojnë dhe janë pjesë të një shoqërie ndryshe nga kjo tona. Ne jemi një shoqëri në zhvillimin e proceseve demokratike, në zhvillimin e kulturës demokratike dhe përpasoj jemi goxha të ekspozuar nga përthyrjet që mund të bëhet, nga vullneti munguar për zbatimin e rregullave të shoqërisë demokratike, kurse ata janë tashmë pjesëtarë të shoqërive të cilat kanë demokratitë të konsoliduar. Pra unë nuk besoj se do anatemohet procesi votimit nga jashtë territorit vendit si rezultat veprimit të le të quajmë për ata të majtet patronazhistës ose ata që influencojnë për partitë e tjera politik keq influencojnë të zgjedhësin përpara se ai këtë votuar. Kurse pjesa tjetër pasaj që ka të bëjë me sigurinë e procesit të votimit, pra pasi zgjedhësi ka votuar, ka plotësuar fletën e votimit dhe ka hedhur e ka vendosur zarfje, ka dhënë agentit postar DL-s për ta prunë në Shqipëri, unë mendoj se nuk ka pse të konsiderohet si një ndër argumentet që duhet të konsumojnë diskutim për të, se a do të ndodhemi përpara situatës kur vota nuk do të numërohet atje ku e ka adresuar zgjedhësi me vullnetin e tij apo jo. Sepse në aspektin procedurial tashmë dihet se si do veprohet. Zarfat do dorëzohen nga DL-ja në pikën doganore, në hyrje të Shqipërisë dhe do të dorëzohen këtu përfaqësuesve të komisionit që ndorë të zgjedhje, përfaqësuesve të partive politike, vëzhguesve të pavarur dhe do shoqërohen pastaj zarfet me fletë e votimit për të ardhur në mjedisin ku do t'i administrojë komisioni qendror i zgjedhjeve me forcat e rendit. Pra është garantuar kjo lëvizje e gjitha për të siguruar maksimalisht sigurinë deri në dorëzimin tek administrata që do të fillojë ose tek korpusi që do të fillojë hapjen e zarfave, numërimin dhe vlerësimin e tyre, i cili nuk ndryshon fare për nga mënyra se si është i organizuar dhe për nga të drejtat e detyrat që kanë ata që do ta realizojnë nga numri i përqindjar i votave të ne shqiptarëve që votojmë këtu brenda në Shqipëri. Pra, grupet e numërimit janë me përfaqësimin politik dhe PS, procesi i numërimit është i gjithë i monitoruar me kamera online në mënyrë të vazhdueshme dhe është i vëzhguar gjatë gjithë kohës nga vëzhgues politik dhe nga vëzhgues jo politik. Pra unë nuk shoh mundësira ndryshe nga ato që mund të ndodhen në votimin dhe në administrimin e votave të ne shqiptarëve që do votojnë këtu në qendrat e votimit me atë të shqiptarëve që votojnë nga jashtë Shqipërie. Kush kërkon që të gjej
arsye për të anatemuar dhe për të krijuar pastaj në pandekma se ishte ky proces votimi që u bë për herë të parë në Shqipëri dhe si tillë, duke qenë se ishte për herë të parë, pati edhe mundësira të mëdha për të keq ndërhyrë në të, për mua e bën jo se pas kësaj mund të jetë i Zoti i aftë që të na japi argumenta pse mund të ndodhin gjë të tillë, por e bën më shumë nga se të tjera dhe që për mua nga se janë nga se politike. Dhe vetëm procesi është ndërtuar i tillë dhe është duke u zhvilluar sipas procedurat të miratura nga komisioni që do rizgjedhë në zbatim të kërkesave të kodit të zgjedhor, duke u bërë kujdesja maksimale për të mos krijuar mundësi për keq ndërhyrje në të gjithë këtë mënyrë të votuarit, megjithse pavarësisht se është hera e parë, si hera e parë është ndërtuar për mua në mënyrë optimale të mundshme. Nuk jemi kursyer, pra ne, qeveria, institucionet përkatëse, komisioni qendror i zgjedhjeve nuk janë kursyer fare për të bërë gjithçka që është e mundshme, gjithçka që është e nevojshme për të patur një proces zgjedhor që të ecë normalisht dhe me pamundësira për tu anatemuar si proces. Një proces i cili do të ketë mundësi që t'japi të materializojë atë që pritet nga vota e shqiptarëve e emigruar, përmirësimi i cilësisë, përmirësimi do të thoshim i cilësisë së kuvendit të Shqipërisë që do të dalin nga zgjedhjet e 11 majit dhe kur them përmirësimi i cilësisë, votimi përmirësimi i cili do vi si rezultat i faktit se në garë, në fush janë shumë subjekte, nuk janë vetëm 2 subjekte të cilat që në krye të herës, pa u nisur procesi për mënyrën se si janë ndërtuar rregulla, për mënyrën se si e parashikon kodi zgjedhor zhvillimin e zgjedhjeve për Kuvendin e Shqipërisë, duke se janë ato të fituara në kësaj radhe. Me ndihmën dhe me mbështetjen, me atë që ka mund të sjellë dhe unë të pres më shumë si rezultat pozitiv. Do të ishte mirë sikur të ndodhte nga vota e emigrantëve, mundësia për të zgjedhur midis jo 2, por midis të gjitha atyre që janë garë, pjesë e rëndësishme të cilëve janë dhe partitë e reja politike që janë tashmë pjesë e këtij procesi zgjedhor. E në qoftë se do të kemi nesër efektin e pritur të votës nga jashtë territorit të vendit, unë do të thosha se po e kemi këtë efekt në qoftë se nuk do të ndodhem në kushtet kur struktura nëse Kuvendit të Shqipërisë do të jetë mirë e lexueshme, sepse në të do të jenë 2 dhe vetëm 2 ata që do të bëjnë nesër gjithçka në Kuvendin e Shqipërisë, siç është bërë deri sot pjesë më të madhe të proceseve zgjedhore, ne kështu e kemi patur rezultatin e tyre. OPD, OPS, ose më mirë me të dyja bashkë, në opozitë ose në mazhorancë, ato që kanë votuar. Të shohim dhe të presim, të shpresoj që vota e emigrantëve si një votë më inteligjente se sa vota jonë, shqiptarë që banojmë këtu në Shqipëri, më pak e prekshme nga intensioni, nga dëshirat politike, nga pasionet politike, do të pasjelli këtë në strukturën politike të Kuvendit të Shqipërisë që do të dalë nga 11 maj. Po, profesor, kush më mirë se ju dhe më drejt se ju mund të siguroj të gjithë votuesit nga jashtë vendit se do të jetë një votim i drejt, transparent edhe në konform kuadrit ligjor të KQZ-s, po edhe të miratuar në kodin zgjedhor. Dhe ky është një mesazh i mirë për gjithë diasporën. Ne shpresoj të shërbejmë të gjithëve nëpërmjet valëve Televizionit Apollon, që i transmetohet në shumë platforma digjitale, Trin TV, Acom ose Vodafone, në One, është live në rrjetet sociale, Facebook, YouTube, dhe në platformat e operatorëve kablor Republikën e Shqipërisë, Kosovë dhe në Amerikë. Unë të falenderoj shumë për këtë sqarim të drejtë për drejtë e domosdoshëm sot. Zoti Fizi, sa dhe si do të ndikoj ky zhvillim pra e zbatimi des kushtetuese të votës emigrantëve në rritjen e interesit të diasporës për politikën në Shqipëri?
Patjetër që çdo veprim i cili është në favor të njerëzve, të opinionit të qytetarëve që janë jashtë Shqipërisë, të cilët lidhen me Shqipërinë jo vetëm nëpërmjet relacioneve me lekët e tyre, por lidhen dhe nga ana politike, zhvillon patjetër çdo lloj primare, çdo lloj opsioni për të arritur në Shqipëri. Ajo që duhet dhe që diaspora të bëhet pjesë e pandashme e vendimeve e vendimarrjes në Shqipëri. Diaspora e ka dashur këtë. Nuk është herë e parë që ashtu si tha profesori, diaspora e beson atë dhe është ajo që di ta luaj, di ta bëj atë punë sepse ka parë, është me tjetër koncept, me tjetër kulturë nga ata njerëz që kanë ngelur, jo se diaspora është zhvilluar më shumë, të njëjtët njerëz janë, të njëjtët kanë, të njëjtët familje kanë, por diaspora ka parë më shumë dhe është me pavarur në jetën e saj të përditshme, është në jetën e saj familjare, nuk është më e varur nga qeveritë. Diaspora e ka gjetur rrugën e saj, me forcat e saj, me vullnetin e saj, me aftësitë e saj. Është e vetmja forcë që unë besoj, ashtu si dhe profesori, e cila nuk do të ndikohet nga partitë politike në përshit blerjen e votës. Është ajo forcë e cila mund të ketë njerëz që në çdo vend të ndodhi, por ajo nuk do të influencohet dhe ajo do të bëjë ndryshimin e madh në Shqipëri. Këtë besoj nga diaspora, duke i treguar që ne jemi të pavarur, ne mendojmë për Shqipërinë, ne dim të sjellim në Shqipëri atë që është më mira, atë që është për ne dhe për ju shqiptarë dhe për ata që janë atje, jemi të ndërbashkë, nuk ka të ndarë. Ne në diasporë dhe ata në Shqipëri. Jemi bashkë, ashtu si nëna ime merr 100 euro çdo muaj në Shqipëri nga unë, nesër unë inshallah mos i dërgoj më dhe të më dërgoj ajo mua, të bëhet Shqipëria më mirë se sa jemi në vendet nga jetojmë. Kjo është kryesorja. A realizojmë dot të bashkë, po duam edhe me ju dhe me ne. Dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është institucion. Çdo institucion ka gabimet e veta në Shqipëri. Një institucion me një trashëgimi të saj, ka qenë dhe profesor aty, por ky institucion nuk ka dhënë ndonjëherë mundësinë të flasim dhe ndonjëherë mundësinë që ne ta kemi besim atë institucion. Ai institucion do të na krojë besimin. Prash pak më përpara që nuk vërtet ai mund të ketë bërë procedura të shkëlqyera, por jo të shkëlqyera. Nuk i ka bërë, sepse ai ka bërë dhe e lën kontratë. Ndërsa ne këtu në Greqi na vjen nga firma të tjera zarfi në shtëpi. S'është me DLA, po do të jap fotografi sot, zarfi sot, që është marrë në firmë tjetër, që janë nën kontraktore. Kjo nuk është normale. Tek opinioni që është në atë dhe ne na dhëm, sepse opinioni thotë se unë di që është DLA, për çfarë duan këto të tjerë që merren me zarfat tona. Kjo është një gabim teknik ndoshta. Por ai gabimi teknik, se për mua nuk është asnjë gjë e keqe. Le ta bëj atë, sepse arrit dot vetëm nga një firmë DLA ata arrinte në gjithë Greqinë të shpërndaj zarfat në një kohë, muaj bërna 20 ditë të mbaroj problemin. Është e vërtet, nuk arrin dot. Prandaj edhe thash, unë nis me vonesë. Dozimi i zarfave dhe vajtja atje të ligj duhet të ndryshoj. Duhet të dalin muaj përpara, një muaj përpara akoma më shumë. Nuk arrihet, është shumë e ngushtë për të realizuar. Kam frikë se do arrin apo do arrin gjithë shqiptarët. Përziten ata në diasporë. Në qoftë se vetë një herë i vetë zarfi në shtëpi, nuk është në punë, është në punë tjetër. Nuk rri në shtëpi të presi zarfi në shtëpi, se duan ata të vinë një herë apo 2 herë, 3 herë dhe nuk del. Këtë ta shikojmë, kjo është në proces. Unë besoj se emigrantët i shikojnë opinion që duan të votojnë janë të vetur, por i kanë frikë shumë veprimet strategjike të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nuk kanë besim. Drejt, vërtet janë partitë politike atje brenda në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por pse s'kan besim unë, sepse dëgjoj të mos besim të gjithë qytetarët nuk ka informacion. Kjo është kryesorja. Informacioni është shumë i madh politike dhe as pak nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. I pari ai duhet të jap informacionin për qytetarët. I pari ai duhet ta bëj. Mos të vinë parti politike dhe qeveria, mos të rritë të bëj mitingje për qefin e saj, por të vitë bëj të merret me diasporën, me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të kërkoj ato para që i ka dhënë të bëj dhe ca spotaqe, ca gjëra që ne të kemi informacion. Është mungesë e plotë informacioni. Mos të punet në Shqipëri.
Po, është një gjë kryesore. Dhe nëse nuk ke informacion, je në terr dhe në terr vetë. Kjo është problemi. Ne duam informacion. Okej. Zoti Përgega, diaspora shqiptare dhe kryesisht ajo në Amerikë, ka ndikim në politikën shqiptare edhe për te i votës? Më dëgjoj zoti Përgega? Me këto votime, me këtë ligjin për votimet dhe me paktën për 4 vjet, mendoj që Shqipëria humbi një shans të rëndësishëm për thithjen e vlerave dhe potencialeve të rëndësishme që ka diaspora në fushën politike, juridike dhe ekonomike. Sepse diaspora vetëm voton, nuk është pjesë. Mendoj që ka shumë probleme, domethënë që duheshin parë me ndoshta edhe nga specialistë më të mirë ose në një kombinim edhe me diasporën se si të ka përcjellshin disa vështirësi. E thatë, ç'është ai nën kontraktori? Nën kontraktori do thotë që kur vota nuk është e besueshme për atë që ti e paguan kompaninë e huaj, si mund të jetë ai nën kontraktori më i besueshëm se sa ai që ke paguar? Ajo afron për shembull ne këto votime me Adheun. Tash me Adheun Adheu është një pjesë e rëndësishme e jetës e migrantit. Domethënë malli për Adheun është një zjarr i pashuar. Ne kemi parë edhe në poezitë që kanë shkruar shkrimtarë e mëdhenj të diasporës, rilindasit kombëtar, që sot rinia nuk e din as emrin, por është parë edhe në ëndrat që thosh që shikon emigranti, që shikon me Adheun. Por këto votime as na kanë afruar me Adheun, as na kanë larguar me Adheun. Domethënë distanca metet po ajo. Po. Zoti Jusufi, cilat janë reagimet e para të partive politike në Shqipëri për nisjen e votimit diasporës, nga këndvështrimi ju atje nga Hollanda, por dhe nga përvoja e gjatë që keni në Komisionin Qendror Zgjedhor? Më dëgjon zoti Jusufi? Po, shiqo, besnik, dasht e pa dasht, është shiqo nëse nisemi nga këndvështrimi i gjithë asaj që diaspora gjendet para një akti shumë të rëndësishëm, politik, kombëtar, ekonomik, por edhe të demokracisë. Diaspora në këtë rast do të thoja se sfidohet në shumë aspekte. E para, ne diaspora apo diaspora shqiptare duhet ta jap provimin, mundësinë që ka marrë nga pushteti ajo që i takon, një drejt legjitime. Mirë po ju ka shkurtuar rruga e votimit, duhet ta bëj që vota e vetë të votojnë dhe ta bëjnë atë drejtën e ty në mënyrë më sublime. Domethënë është një drejt, është një sfidë e vetë votuesit, është një test e diasporës se sa është në gjendje që ajo drejt që është dhuruar edhe ta shfrytëzoj. Domethënë duhet në mënyrë maksimale të tregoj edhe shtetit shqiptar, edhe qytetarëve shqiptar, edhe demokracisë, edhe politikës, edhe sistemit përgjithësi ligjor, që ajo drejt që takon duhet ta shfrytëzojmë në mënyrën maksimalisht. Ne shpesh rrethojmë që jo fjalë po vepra. Domethënë tash na diaspora duhet ta tregojmë me vepër që e dojna Shqipërinë, e dojna popullin, e dojna kombin, e dojna zhvillimin, e dojna politikën, e dojna prosperitetin, e dojna që shteti shqiptar të ngritet në familjen më demokratike të Evropës dhe me këtë ta tregojna përmes votës në mënyrë më dinjitoze. Mirë po përpas kësaj, si sfidë është edhe sistemi politik në Shqipëri, është edhe sistemi demokratik në Shqipëri, është edhe sistemi ligjor, se sa mbrohet e drejta e tyre, sa është e shejt vota që të arrijnë në vendin e caktuar, por edhe politika të pasurohet me diasporën. Unë më merr mendja, unë dëgjova pak më herët me vëmendje të gjithë, fjalë shumë me vend, fjalë që të prekun emocionalisht, të kjo e drejt. E dëgjova më shumë me vëmendje edhe të nderuarin profesorin Krista Shkume, ku tha e mor si shembull një të nderuar nga Anglia, Gashi me mbjemës që ka sill ide të reja, ka sill demokraci të re,
ka sjellë frymëzim të ri të procesit demokratik. Kam bindjen që gjithë secili nga ne, që jemi të kyçur në një formë apo në formë tjetër, në sistemin ku jetojmë, e ku pjesa dërmuese e këtyre shteteve ka një demokraci të mirëfill, ka një demokraci të vërtetë të sistemit politik edhe zgjedhor. Atë kemi obligim, edhe në diaspora, bila të të mira që i marrim nga ky shtet, që ja dhurojmë shtetit, që ja dhurojmë popullit, që ja dhurojmë të mirës, që ja dhurojmë mirëqenies, por edhe ne të jemi pjesëmarrës drejt për drejtë, se nuk ka dhënë e drejta që të jemi pjesëmarrë drejt për drejt në zhvillimet në Shqipëri përmes votës tonë. Por besoj që edhe nga diaspora kemi kandidat. Ta kuptoj, kemi edhe shpërndarjen e mandateve më shumë se 20 apo 25% mund të jenë, apo deputet më falni, mandat në për kuvendin e Shqipërisë. Do me thonë, kjo është e drejtë që ka ndikim. Dhe kjo ndikim ta shfrytëzojmë në mënyrën më demokratike, më parlamentare, më drejtë. Se nesër pas nesër nuk mund ta fajsojmë shtetin shqiptar, politikën shqiptare, se kjo drejt na është dhënë përmes votës, të bëjmë ndryshime, të dhajmë votën tonë, po pse jo të kemi edhe disa kandidat nga diaspora që me përvojën e tyre, me ekspertizën e tyre, me ide të reja, shkojnë në Shqipëri dhe të tregojmë se ne jemi ata që sjellëm frymë të reja, ide të reja dhe të përparon vende dhe kombi. Do me thënë, kjo është në përgjithësi një pyetje shumë e përgjithshme, mirë po kam bindjen që partitë politike në Shqipëri, e cekë shumë më parë edhe i nderuri kume po edhe të tjere. Nuk është vetëm politika e dy partive politike, e Parti Socialiste, edhe pse ka mazhorancën, e ka pjesën absolute apo shumicën absolute të deputetëve në kuvendin e Shqipërisë. Po edhe Partia Demokratike me aleatët e saj, por kemi edhe parti tjera të vogla, të cilat në sistemin e ri dëshirojnë të jenë pjesëmarrës në politikën dhe në demokracinë shqiptare, dhe besoj që edhe këtu populli, jo vetëm në dy partitë, po duhet të shoqëron ofertën, programet, njerëz, kem të bëjmë me kuadra të ri, kem të bëjmë me ide të reja, kem të bëjmë edhe me procese të reja. Dhe domethënë gjitha ato thuhet një fjalë popullore në botën perëndimore. Më mirë kopjo diçka të mirë se sa të prodhosh diçka të dëmtuar dhe të keqe. Domethënë kemi mundësinë që edhe ne diaspora shqiptare kudo që jemi prodhojmë, të afrojmë shtetit tonë shqiptar, këtë mundësi që nuk ka afruar nga vendi ku jetojmë, ta dhajmë votë në mënyrë maksimale dhe nesër pas nesër kemi edhe drejt, edhe të bërtasim, edhe të thirrëm, edhe të mvrejtje, se procesi nuk është duke shkuar ashtu siç kena menduar dhe ashtu siç e kena votuar. Do me thënë, po? Shiko. Zoti Jusufi, të lutem se po shkojmë drejt fundit të emisionit, kam janë dy pyetje të drejt për drejta për ish kryetarin e KQS zoti Kume, që për ne është nder ta kemi këtu për të qenë transparent, të hapur, të balancuar për të drejt për drejt në lidhje me rëndësinë e këtij procesi, pra procesi votimit për shqiptarët jashtë vendit. Zoti Kume, si e përcakton ligji ndarjen e fondeve për mediat nga KQZ-ja? Pra kemi parë që në përgjithësi përqendrohen në televizion qendrore, ndërkohë që sistemi është proporcional rajonal, pra qarqet prodhojnë deputet. Dhe mediat që janë në qarqe nuk marrin ose nuk përfitojnë për të drejtën e publicitetit materiale zgjedhore të gjitha hapësirave që ka KQZ. Si ndahen këto? Pse ndahen vetëm te mediat qendrore? Shiko, nuk i ndanë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, po i ndanë Kodi Zgjedhor. Kodi Zgjedhor për kohën televizive që vjet në shërbim të fushatës zgjedhore për partitë, subjektet e ndryshme zgjedhore, është mjaft i detajuar. Dhe kujdesja në ato ndryshime që janë bërë në 2021-shin, sepse atëherë u bën ndryshimet e fundit, ka qenë e tillë që të krijojmë, të ngushtojmë sa më shumë hapësirat e keq përdorimit të mediave në funksion të interesit të pronarit të tyre. Dhe po qese, ajo, dhe unë kuptoj pyetje që bën ju, ajo që është dashur që të standardizojë më mirë, të markojë më mirë si e tillë, ka qenë pikërisht reklamat
televizive për fushatat të cilat nuk janë. Profesor, po qartë që prodhojnë deputet, qartë me fjetë është i dyti në rang e Republike, që prodhojnë 16 deputet, a nuk kanë interes qytetarët dhe kandidatë për deputet të informojnë këtu në lidhje me zhvillimet? Po, e keni morë kohën televizive, e kanë partitë politike dhe subjektet dhe kandidatët, e kanë, por reklamat private, reklamat politike nuk mund t'i bëni dot. Reklamat, që ato që shiten dhe bien. Një pjesë tyre janë bile që duhet t'i bëjnë dhe stacionet televizive me private gratis për subjektet ndryshme politike. Shiko, beso, bëni kujdesje të madhe, ju si media lokale, bëni kujdesje të madhe, që të mos bini pre e procesit të sankcioneve, sepse ama, për të treguar dhe për mua, është pak spekulative një gjë e tillë, apo për treguar që është në nivelin e detyrës, ju ka vendosur kushte të tilla dhe ju vendos në situata të tilla që ja u vështirëson punën në procesin zgjedhor. Pjesëmarrja e mediave në procesin zgjedhor nuk është pjesëmarrje, megjithëse jeni media private, nuk është pjesëmarrje e cila ju siguron benefite financiare. Jo, drejtuesit e tyre, pronarët e tyre nuk duhet ta mendojnë kështu, por është momenti kur dhe media private realizon një të mirë publike. Këtë ka parashikuar kodi zgjedhor, i cili natyrisht bën diferencat, patjetër që ka përcaktuar kodi zgjedhor në mënyrën e shpërndarjes mediave kombëtare, fonde për publicitetin. Mediave private dhe medias publike, siç është televizioni publik. Shiko, është problem i cili ka konsumuar goxha diskutime dhe për mua nuk se është ai i cili e vendos në kushte të disfavorshme një subjekt politik që ka synon në mënyrë më shumë të targetuar në një të marrë vota në një njësi zgjedhore të caktuar, pra në një qark të caktuar, ose kandidat të marrë më shumë vota, si rezultati i faktit që nuk ka më tepër mundësi, ose nuk i afrohen të gjitha mundësit nëpërmjet medias lokale për ta realizuar një gjë të tillë. Nuk mund të disbalancoheshin këtë gjë. Natyrisht vend ka të trajtuar, vend ka për të zgjidhur, por këshilla time edhe për ju është e tillë. Bëni kujdesje, se me sa di unë keni patur probleme në zgjedhjet e kaluara me Amër. Apo. Bëni kujdesje që të zbatoni atë që është shkruar në ligj, nuk diskutohet sot kjo gjë. Pas zgjedhjeve, ja ku janë tavolinat, i diskutojmë dhe të bëjmë ndryshimet për më të mirën të mundshme, qoftë sipas këtij parimi që thoni ju. Apo. Po, profesor, po e sqaroj shumë mirë në lidhje me shpërndarjen. Profesor, nga një mesazh të 4, se jemi drejt fundit, cilat janë mesazhet që do t'u dërgoni bashkëdhetarëve që hezitojnë të votojnë? Po shkurt ju lutem, një mesazh. Për mua, votoni të nderuar, të gjithë ju që keni kërkuar që t'ju jepet kjo mundësi dhe që ju është dhënë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duke mos menduar se pasaj do t'jetë kjo ose jo parti në mazhdorancë, por duke menduar që me votën tuaj Kuvendi i Shqipërisë do t'jetë shumë i mirë cilësisht nga ky që kemi sot. Po. Zoti Tërgega, cilat janë mesazhet që u dërgoni bashkëdhetarëve që hezitojnë të votojnë? Edhe pse ishte një e drejtë e cunguar, ne nuk do të heqemi nga kjo emet që ka ndodhur, domethënë, nga Komisioni i Zgjedhjeve, nga partitë politike, kushdo. Sot në diasporën shqiptare të Amerikës po preferohet për të votuar për njerëzit që i njohin, domethënë, dikush njeh nga Partia Socialiste, po ashtu Partisë Demokratike apo anasjelltas, edhe kështu do shkojë vota e diasporës. Prandaj le të votojmë dhe le të votojmë për të mirën e shtetit shqiptar, për të mirën, për prosperitetin e fëmijëve tanë, me shpresë se një ditë ose në zgjedhjet e tjera do të ndodhin ndryshime, do të përfillet diaspora, organizmat që janë në Shqipëri do të ndryshojnë rrënjësisht ata që merret sidomos me diasporën, dhe njeriu nuk e humb shpresën kurrë. Okej, mesazhin shkurt të lutem, jo diskutim, sepse mesazhi është ai që përcillet pa dhënës marrës.
ju e jepni dhe ata e dëgjojnë nëpërmjet nesh. Po zoti Fizi, ju sapo keni marrë zarfin nga e votimit e ma keni dërguar në moment live. Cili është mesazhi që do t'i dërgoni bashkëdhetarëve për të marrë pjesë në procesin e votimit masivisht dhe ata që janë në dilemë, që hezitojnë? Shkurt të lutem. Vota nuk do të tërsohet. Jetë ajo që do bëjë ndryshimet e mëdha në Shqipëri. Votoni, sepse kjo vot është një forca që e juaj për ndryshimet që duhen në Shqipëri. Vota do ndryshoj Shqipërinë, vetëm asnjë gjë tjetër. Po, zoti Jusufi, cili është mesazhi juaj për të gjithë shqiptarët kudo në botë për të marrë pjesë në procesin e votimit, kryesisht për ata që hezitojnë? Po, besnik është një, unë më thënë drejtën time për të votua për vendin e Kosovës, prezident e Kosovës e kam shfrytzuar dhe atë jam munduar që secili që bëjë një porosi të votojnë, edhe ta qytetarëve shqiptar të shtetit të Shqipërisë, ju bëj thirrje, i lutëm vëllazërisht që kjo drejta që ju është dhënë, po edhe drejta që ju takon, ta shfrytëzojnë maksimalisht të votojnë për të mirën e tyre, për të mirën e familjes së tyre, për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e gjithë shqiptarëve, për të mirën e demokracisë, për të mirën e proceseve politike, domethënë, nëse voton është vetëm e mira e gjithë shqiptarëve, e ai që nuk voton nuk ka drejt, ka mbindjen që nuk ka të drejt nesër të rënkon proceset politike që ndodhen në Shqipëri, nëse nuk shkojnë në rrugën e duhur. Domethënë kemi borx, obligim që e drejt që e kemi ta shfrytëzojmë dhe ta votojmë për atë të cilin mendojmë se ka ide të mira, ka program të mirë, punon për Shqipërinë, punon për popullin dhe Zoti bekoft Shqipërinë, shqiptarit kudo që janë, dhe dash Zoti që vetëm më të mira të ndihmojmë nga shteti shqiptar që ky proces ka kaluar mirë dhe ka ecur Shqipëria përpara me njerëz të devotshëm që do të çojnë proceset përpara dhe do të krijojë një imazh të mirë shqiptarëve gjithandej. Po, falenderit për mesazhin. Në fakt gjitha mesazhet qenë shumë domethënëse dhe të rëndësishme për rritjen e pjesëmarrjes në procesin e votimit, kryesisht shqiptarëve votuesve jashtë vendit, që është diaspora. Këto mesazhe shpresoj të ndikojnë pozitivisht edhe për ata që hezitojnë në këto momente të fundit, edhe pse procesi ka nisur. Unë ju falenderoj zoti Jusufi që ishte në emisionin Natëre Tadeu në diskutimin e votimit diasporës për zgjedhjet e 11 majit ka nisur. Falenderit zoti Fizi, falenderit zoti Pergega, falenderit zoti Kume, ish kryetari i KQZ-s për mendime shumë të vijura të mbështetura në ligj dhe përvojë në lidhje me mesazhet që përcollëm bashkëdhetarëve tanë kudo që ndodhen, të cilët për herë të parë ushtrojnë të drejtën kushtetuese të votës. Të nderuar shikues të televizionit Apollon, këtu emisionin Natëre Tadeu ka përfunduar. Diskutuam për më shumë se një orë me të ftuarit tanë, përcollëm mesazhe në lidhje me procesin, gatishmërinë, sigurinë dhe domosdoshmërinë e pjesëmarrjes në votim. Të nderuar shikues, këtu emisionin Natëre Tadeu ka përfunduar. Deri në emisionin e radhës, natë mirë dhe mirupafshim.